Apelet i një pasnjeshme të ndërkombëtarve për miratimin e reformës në drejtësi pritet të japin efektin e tyre. Edhe pse palët janë larg njëra tjetrës për të gjetur gjuhën e përbashkët, me qëllim riaktivizimin e punës së Komisionit të Posaçëm Parlamentar, mes javën e kaluar pati një vizë nga ana e mazhorancës, me qëllim zhbllokimin e ngërçit të krijuar prej javësh, dhe duke marrë parasysh se opozita nuk lëviz nga kërkesa që parlamenti të dërgojë në gjykatën kushtetuese mandatet e dy deputetëve socialistë, në seancën e sejnë së kaluar u dha sinjali i parë drejt zhbllokimit të situatës. Gjatë asaj seance, socialistja Valentina Leskaj i kërkoi kreut të kuvendit që mandati i saj të shkoj për interpretim në gjykatën kushtetuese. Pak minuta më vonë, të njëjtën ngadishmëri shprehu edhe Rakip Suli. Kërkesa e dy deputetëve pritet i nënshtrohet gjykimit të Këshillit të Mandateve dhe Imuniteteve në Kuvend, si institucioni përgjegjës për shqyrtimin e kërkesave të tilla. Kjo vlerësohet si hapi i parë drejt plotësimit të kërkesave të Partisë Demokratike. Në fillim të kësaj jave pritet dhe riaktivizimi i komunikimit mes negociatorëve, të opozitës dhe qeverisë, edhe pse nuk kanë munguar kontaktet mes kryeministrit Edi Rama dhe kreu të opozitës Lulzim Basha. Të dy kanë shkëmbyer letër këmbim për një takim të mundshëm për të diskutuar mbi reformën në drejtësi, por ende nuk ka një datë se kur ky takim mund të zhvillohet. Ndërkohë bllokimi i reformës në drejtësi ka pasur ndikim direkt edhe në një tjetër reformë, atë për rishikimin e kodit zgjedhor. Kuvendi ka ngritur në komisionin e posaçëm parlamentar, i cili ka zhvilluar vetëm mbledhjen e parë të konstituimit.